Krishti u ngjall. Me të vërtetë u ringjall. Të dashur dëgjues, ju ftojmë të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e hëna gjatë tetëditëshit të Pashkëve. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës amen. Aleluja. Himni. Si ari agimi i dritës, qielli nga lavdet jehon, bota prej shendit galdon, ferri ulërin nga grahmat. Kur mbreti shumë i forti, i shemb fuqitë vdekjes, Nën këmbë dridhi Tartarin, të mjerëve u zgjidhi prangat. Ai që me rrasë të mbyllur rreptësisht ruhet nga ushtari, ngadhnjyes me zulmë fisnike, ngrihet fitues nga varri. Tashmë u çlirua ferri prej dhembjesh e rënkimesh, sepse u ngjall Zoti ynë, plot shkëlqim thërret engjëlli. Përherë t'i rrofsh ndër mendje o Krisht gëzimi i Pashkëve dhe me hir të rilindur në triumfin tënd bashkona. Jezus ty të qoftë lavdia, që shndrit me mundje të vdekjes, bashkë me Atin e me Shpirtin, ndër gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona e parë. Krishti i ringjallur e shndriti popullin e vet të shëlbuar me gjakun e tij, Aleluja. Psalmi 63, Shpirti i etshëm për Hyjin. Kisha ka etje për shëlbuesin e vet me dëshirë që të shuajë etjen në burimin e ujit të gjallë që rrjedh për jetën e pasosur. Krahasojmë Kasiodoro. O Hyj, Hyji im je ti, qysh në agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkretë, e thatë e pa ujë. Kështu erdha në shenjtëroren tënde, për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të të lavdërojë goja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgim natën do të mendoj për ty, sepse ti je bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras nën hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Krishti i ringjallur e shndriti popullin e vet, të shëlbuar me gjakun e tij. Aleluja. Antifona e dytë. Shëlbuesi ynë u ngjall së vdekuri, t'i këndojmë himne lavdi Zotit Hyjit tonë, Aleluja. Kënga marrë nga libri i Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Lavdëroni Hyjin tonë të gjithë shërbëtorët e tij, thotë Shën Gjoni tek Zbulesa kapitulli 19 rreshti 5. Bekojini të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujërat që jeni përmbi qiell bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi bekojeni Zotin. Diell e hënë bekojeni Zotin. Yjet e qiellit bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o era, bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vapë, bekojeni Zotin. Vesë e brymë, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e ditë, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje, o Izrael, Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymë të të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujtë në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar je ti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Shëlbuesi ynë u ngjall së vdekuri, t'i këndojmë himne lavdi Zotit Hyjit tonë. Aleluja. Antifona e tretë. Aleluja, Zoti u ringjall, sikurse pat thënë. Aleluja. Psalmi 149, Festa e miqve të Zotit. Bijtë e Kishës, bijtë e popullit të ri, le të galdojnë në mbretin e tyre që është Krishti, pat thënë Esikhio. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve. Le t'i gëzohet Izraeli Krijuesit të vet, bijtë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës. Sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta. E paçin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dytehshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi paganë, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, Princat e tyre në zinxhirë të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin kaherë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja, Zoti u ringjall, sikurse pat thënë. Aleluja. Lexim i shkurtër marrë nga Letra drejtuar Romakëve kapitulli 10, rreshta 8 deri në 10. Afër e ke fjalën, në gojën tënde dhe në zemrën tënde, domethënë fjalën e fesë që ne predikojmë. Sepse në qoftë se me gojë dëshmon se Jezusi është Zot dhe në qoftë se në zemrën tënde e beson se Hyji e ka ngjallur prej të vdekurish, do të shëlbohesh. Pra, për të fituar drejtësinë, duhet të besosh në zemër, e për të fituar shëlbimin, duhet ta dëshmosh fenë me gojë. Kjo është dita që e bëri Zoti, Aleluja. Të gëzohemi dhe të galdojmë, Aleluja. Kënga ungjillore Benedictus, Antifona. Shkoni shpejt e tregoni nxënësve të mi, Zoti u ngjall nga të vdekurit, Aleluja. Kënga Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Shkoni shpejt e tregoni nxënësve të mi, Zoti u ngjall nga të vdekurit. Aleluja. Lutjet e besimtarëve, Ati e madhëroi Jezusin dhe e vendosi për trashëgimtar të të gjithë popujve, Atij t'i brohorasim me gëzim. Na shpëto, o Zot, me fitoren tënde. O Jezu Krisht, Ti me fitoren tënde i rrëzove dyert e ferrit dhe kështu e largove mëkatin dhe vdekjen. Na bëj edhe ne sot fitimtarë mbi mëkatin. Na shpëto, o Zot, me fitoren tënde. Ti e largove vdekjen dhe na e dhurove jetën e re. Bëj që sot edhe ne të ecim në jetën e re. Na shpëto, o Zot, me fitoren tënde. Të vdekurve u dhurove jetën dhe mbarë njerëzimin e vendose nga vdekja në jetë. Jepua jetën e amshuar të gjithë atyre të cilët ne sot i takojmë. Na shpëto, o Zot, me fitoren tënde. Ti i befasove rojtarët e varrit tënd dhe i gëzove nxënësit e tu. Ndaju gëzim të madh të gjithë atyre të cilët të shërbejnë ty. Na shpëto, o Zot, me fitoren tënde. Ati ynë që je në qiell u shenjtëroftë emri yt ardhtë mbretëria jote u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, E mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi, o Hyj, Ti gjithmonë e rrit Kishën tënde duke i dhuruar asaj me anë të pagëzimit fëmijë të rinj, bëj që besimtarët e tu të jenë gjithë jetën besnikë sakramentit që me fe të gjallë e morën, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.